Pas suksesi të pamohojshëm, të dy gisht mjalt. Pas gati 5 vitësh, erdi edhe pjesa e dytë e këti filme. Sidomos lekët. Lekët? Nuk kemi lekët shumë. Premiera prodhimi të Ermal Mamaqit umbajt edhe në Prishtinë, ku producenti dhe aktori ishte i praneshëm duke pritur të fillonte, ajo se çka kishte pregaditur, me aq dashni për shikuesit e ti besnik. Ai u shpreh se në Kosovë ndihet mirë si në shtëpinë e tij, po ashtu i tregon për shtypjet për dy gisht mjalt. Dy gisht mjalt 2 është një film që ka një dinamik të fort. Besoj që është shumë e vështirë për të parë Instagramin gjatë kohës që shikon filmin, se e di që shumë njerëz që shohin filma kinema shohin Instagram, por kjo nuk ndodh me këtë film. Dhe besoj që do të jetë edhe ky një rekord tjetër në industrinë tonë. Që shka qenë bashkëpunime me Elvana? Ku është? Ku është mas pare? Pse s'është me ty? Elvana po vjen sepse nuk e di sa ndodhe ke Valdrini, po jo thuje pak taka. Mos ja thoni këtë. Na i thojna për mësysh. A, mësysh po, po. I mori t'ligat ajo taka. Bashkëpunime me Elvana është gjithmonë një knajsi. Si gjithmonë Elvana vjen me atë all in, që futet me gjitha, nuk lë asgjë mangut, dhe mënyra se si ajo bën aktoren për një moment konfuzon dhe ti harron që ajo ka qenë ose është këngëtare. Gjë që unë nuk e pëlqej shumë, sepse më pëlqej më shumë si këngëtare, si aktore se sa si këngëtare. Desha me ju bë unë një pyetje, ai ka mirë flokët? Isha duke thënë. Po pra kjo pjesa këtu. Isha duke thënë kush është kujdeset, e përmendë Valdrinin, i bune marketing pa pare. Po për ti kush është kujdeset? Joni Piçi më ka veshur mua, ndërsa flokët i kanë bërë vetë. Më tutja i shtoi se energjinë ka dedikuar 100% në filma. Nuk ka gjë më të keqe, më të turpshme për një burr të dalë me bark për jashtë, sidomos kur ka bark dhe nuk ka një trup të bukur si Robert Berisha, dhe të lajë makina në rrugë. A i bje kjo që atë nuk do të shohim më si urdhëqës emisionash. Jam all in në kinematografi dhe në trajnime, kështu që në qo se prisni emisione, mos prisni. Rol Joshës ka dhe bukuroshja Belinda Dragoti. Ajo flet pak për përshtatje në këtë film. Jam të ty të mrekullueshëm, jam shumë profesionist, po në ditën këto ta bëjnë çdo lloj punë, çdo lloj skenë, sa më të bukur, sa më fani dhe sa më të lehtë për të qiruar. Kështu që kemi kaluar shumë mirë, gjë që reflektohet edhe kur ta shihni filmin. Nuk është se jam aktore profesioniste, ma di kjo ishte eksperienca ime e parë konkrete në aktrim, por ka qenë shumë e lehtë nga ndihma që kam pasur nga stafi, nga Ermali, nga gjithë dhe besoj që e kam dhënë atë që duhet për rolin tim dhe ka dalë diçka e bukur. Në premierë u shfaq edhe protagonistja kryesore Elvana Gjata. Atë priti kamera në zëmë. Po vonojnë me gjithmonë i kemi këto probleme, jo flokët, jo grimi, kështu. Jam shumë e gëzuar dhe emocionuar gjithmonë sa që rikthehem në Prishtinë. Prishtinën e zemrës time, edhe me zë pres që gjithë ta shikojnë filmin. Nishi apo dyshe, cilin e gjetë vetën më mirë, ndoshta këtu ke qenë më e përgatitur dhe ke di që audienca ka më të pritë super mirë. Ti do në gishtat njësoj, se unë njësoj dua. Të dy janë shumë të mirë, të dy kanë pasi eksperiencë shumë të mirë me filmat. Dyshi është më dinamik, mendoj që do t'ju shkaktoj më shumë të qeshura. Cili ka qenë momenti më fani dhe në anën tjetër të medaljes më i vështiri për t'u bërë? Gjatë filmit? Po. Interesante. Ka qenë, nuk të feja e vështirë, për të feja e letë, ka qenë shumë e letë pjesa ku unë Raf Ermalin. Ka qenë një kënaqësi shumë e veçantë edhe e kam shijuar shumë. A ke menduar na herë me lënë muzikën me ju fut aktrimit më i motër? Si thua, zalë muzikën? Unë e thom jo për mirë. nuk do ndodhi asnjëherë, po mendoj që do ta prek më shpesh pjesën e aktrimit në film. Qa do ketë radhës në muzikë? Do të ketë shumë projekte shumë të mira, nuk do të zbuloj shumë, po do të jetë një vit të pasur plot me muzikë. Kusht ka shoqëruesit? Kanë mora. Po ja, është menaxheri, është asistentët të Ermalit, Ermali po pret atë erdha. Si qëndron Elvana në raport me privatësinë? Në raport me filmin jemi sot. Faleminderit, jesh një shumë e mirë. E në vazhdim mund të ndishni pak sekuenca nga trajleri i Dy Gisht Mjalt 2. Shijoni.